mit der Kollegin dafür mal bis zum Team hin. Der Pastor hat auch drei Mal abhändelt, jetzt sind wir nicht mehr weg. Jetër me shifrën lë 25 ka vendosur çmimin prej 81.000 euro. Oferta e radhës me shifrën lë 88 ka vendosur çmimin prej 82.299 euro. Oferta vijuese me shifrën lë 111 ka vendosur çmimin prej 98.650 euro. Dhe oferta e fundit për këtë njësi me shifrën lë 112 ka vendosur çmimin prej 101.500 euro. Oferta me çmimin më të lartë pranuar për këtë njësi është ajo me shifrën lë 17.